Kryetaria e delegacionit permanent të kuvendit të Serbis në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës, Biljana Pantic, pretendon se raportuesi e Komisionit të Çështjeve Politike, Dora Bakojanis, do të jap opinion pozitiv për antarësimin e Kosovës pa përmbushur tri kritere kyse që lidhen me rrugëtimin e mëtejshëm drejt Kies. Në një prononcim e deklaroi se Bakojanis përsëriti tre kritere kyçe për antarësimin e Kosovës, zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit, themelimi i asociacionit komunave me shumicë serbe dhe ndalimi i shpronësimeve të tokave në komunat e banuara me shumicë serbe. Por Pantic përmendi këtu edhe mes të tjera është raportin e iniciativës europiane për stabilitet kushtuar edhe kontekstit më të gjatë gjyqësor në Kosovë, ku thuhet se vendimi i gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit duhet të zbatohet në mënyrë që Kosova të antarësohet në Kije. Ajo pretendon se ky raport u është dorëzuar edhe përfaqësuesve të shteteve antare të Kije. Dhe në fakt, si pas notës informative të raportueses për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës, Dora Bakojani, e cila u prezantua para Komisionit Politik të Asamblesë Parlamentare të Këshillit e Europës, lidhur me kërkesën e Kosovës për antarësim, si pas materialit të siguruar nga Kosovo Online, thuhet se mosbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit paraqet dështim të madh të institucioneve të Kosovës në respektimin e parimit të sundimit të ligjit dhe si kushtit domosdoshëm, konsiderohet themelimi bashkësisë së komunave me shumicë serbe për mbrojtjen efektive të të drejtave të pakicave. Por në këtë dokument thuhet gjithashtu se autoritetet e Kosovës duhet të përmbahen nga shpronësimet që nuk janë në përputhje me kushtetutën dhe sistemin juridik të Kosovës. Si pas materialit të siguruar, Bakojani pretendohet se ka theksuar se është konsultuar me ekspertë ndryshëm ligjor nga Këshilli Europës dhe organizatat të tjera relevante ndërkomtare dhe se ekspertët kanë konfirmuar vlefshmërinë e vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2016 dhe ka insistuar se vendimi është përfundimtar dhe detyrues dhe se çdo përpjekje për të rishikuar një vendim të tillë do të rezultonte në klimën e përgjithshme të pasigurisë juridike, uljen e besimit të publikut në sistemin gjyqësor dhe përjedhor në shtetin e të drejtës. Kujtojmë se Kosova aplikoi për antarësim në Këshillin e Europës në maj të vitit 2022, por mos zbatimi vendimit të gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit është bërë pengesë që vendi i vogël ballkanik të vazhdojë rrugtimin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe në Këshillin e Europës, posaçërisht sepse të drejtat e njeriut dhe sundimi ligjit janë dy vlerat themelore, mbi të cilat bazohet panteoni i kombeve europiane. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajme cilat kanë në fokus aktualitetin.